Përshëndetje të gjithëve. Ditët e nxehta të verës kërkojnë jo vetëm pije freskuese, akullore, kasata, por edhe sorbeto. Sorbetot janë fare të thjeshta, janë thjesht frutat ngrira dhe të blojtura në blender. Unë sot do përgatis një sorbeto me shalshi, të cilin e kam prerë në pjesë të vogla. Jam munduar t'i pastroj të gjitha farat dhe e kam vendosur në akull në ngrirje. Kjo është gjendja e shalqirit pasi ka qëndruar për 4-5 orë në ngrirje. E vendosim në blender. Në fakt, para se ta përgatisin sorbeton, frutat e ngrira duhen nxirë pak më parë nga akulli. I shtojmë pak mjalt, nëse duam mund t'i shtojmë dhe pak lëng limoni. Por në familjen time e pëlqejnë më shumë të ëmbël se sa me shijen e limonit. Pasi e vendosëm në blender, blenderi ka opsionin e grirjes së frutave dhe të akullit. Kur e kalojmë nga e djatha, janë frutat që bluen, ndërsa nga e majta është grirja e akullit. Të veprojmë me shkëputje, sigurisht për të mos djegur blenderin. I ngacmojmë frutat me një pirun të gjatë dhe pulsojmë. Duhet kemi durim në pulsimin e frutave të ngrira, pasi nuk shpërbëhen me njerë. Pashdojmë të pulsojmë, deri në momentin sa frutat jenë bërë si akullore. Pasi i bluajtëm për 5-6 minuta, sorbeto është gati. I bëjmë një ngacmim me pirun, kjo është konsistenca, duket si akullore. E vendosim në një tasë dhe e shërbejmë. Ndryshe nga akulloria që dhe nëse nuk duam ta konsumojmë në moment e lëmë në frigorifer në ngrirje, ndërsa sorbetua duhet konsumuar sa po e përgatit. E vendosim në gota të përshtatshme, po përdor lugën e akullores, por jo se e mban formën, thjesht për ta hequr me lehtësi. I shtojmë dhe pak mjalt nëse e duani më të ëmbël dhe sorbeto në pak minuta është gati. Është tepër freskuese dhe sigurisht e shëndetshme, pasi nuk ka asnjë sheqer të shtuar, veç mjalti që është bio. Si e thash edhe më parë, konsumohet sapo e kemi përgatitur, duket perfekte. Si u thash edhe në fillim të videos, mund të përgatisni sorbeto me të gjitha llojet e frutave që kanë tul, sigurisht duke i larguar lëkurën. Kjo ishte dhe receta jonë për sot. Ju falenderoj që më ndiqni.